Në vijim të ciklit plejat, qendra muzeore Durres ka organizuar në mjediset e muzeut arkeologjik një aktivitet mbrëmje në seintes, nderim të figurës shumë dimensionale të Moikom Zeqos, I cili u nda nga jeta në 15 qershor të një viti më parë në moshën 71 vjeçare. Jo pa qëllim është zgjedhur 3 qershori, data e lindjes së këtij personaliteti për të rrisjellë në vëmendje vlerat, veprën dhe kontributin e dhëm për kulturën dhe veçanërisht trashëgiminë kulturore të Durresit. Aktiviteti u zhvillua në bashkëpunim me Institutin Moikom Zeqo, një ceremoni e veçantë titulluar Arkeologu nënujor I kulturës qiellore. Trashëgimtari I tij, Epidam Zeqo, shpjegon arsyet e kësaj zgjedhjeje. Në shpirt ishte në këtë aktivitet dhe ishte me ne, kemi titulluar aktivitetin Arkeologu nënujor I kulturës qiellore për dy arsye. Ishte arkeologu parë në nënujor në Shqipëri, e themeloi si disiplinë dhe normale arriti kulturën qiellore duke shkruar jo vetëm për poezinë, por duke shkruar tregimin për fëmijë, studime arkeologjike, duke zhvilluar prozën më zhvilluar në Shqipëri, duke bërë edhe studime të tjera, bibliografi për shkrimtarë të ndryshëm, si që jam I gjeni në infrastri dhe rada e tjerë. Edhe nuk do lej pa përmendur Lazgush për Adecin. Të pranishëm në këtë ceremoni përkujtimore ishim personalitete të fushave të ndryshme, titullar institucionesh, dashamirës të kulturës, intelektual, por edhe miq të Moikom Zeqos. Pjesëmarrësit që morën fjalën vlerësuan rrugtimin dhe përkushtimin e shkrimtarit, historianit, publicistit, intelektualit europian, studiuesit të njohur të trashëgimisë kulturore shqiptare Moikom Zeqo, një figurë që nuk I përket vetëm Durresit, qytetit të tij të lindjes, por që ka të kaluar edhe kufijtë kombëtare. Djali I tij, Epidamni, premton se ky nuk do të jetë aktiviteti I fundit në ndërrim jo thjesht të një ati, por të një personaliteti si Moikom Zeqo. Shpresojmë që këto ta kthejmë në një të përvitshme, të rikujtojmë dhe ta mbajmë gjallë veprën e tij. Ideja është që sa më shumë të mbetet I gjallë emri I tij, ndoshta aq më shumë do bëjë njerëzit kurioz, shpresoj brezin e ri. Sot I pranishëm ishin si nga brezi I vjetër që janë folësit, po kishte edhe pjesëmarrës brezit të ri, që ndoshta do incentivohen nga poezia e tij, nga tregimet e tij për fëmijë, nga proza dhe mund të lexojnë edhe tekstet e tij më komplekse.